Прем'єр-міністр Мустафа Касіл на кувенді не кіркіс, що та інформує кувенді на Републіки з лідерами Марвешет, катер Марвешет і арітурам Бруксель на 25 гушт. Кьо не тавертет ешт një деградими кувенді на Републіки з Косовës, біле до так шта чуайту një талє ме кувенді на Републіки з Косовës, përsa ko që aj gjatë gjithë verës ka shku atje, ka negocu me Kryeministrin e Serbis Aleksandr Vučić, i ka sjell Kosovës me nënshkrimin e tij marrëveshje shumë të dëmshme, të cilat e cënojnë në themel sovranitetin edhe funksionimin e shtetësisë të Republikës sonë. Dhe në anën tjetër, në fund, vetëm na i sjell marrëveshjet të cilat opinioni publik i ka parë krejt, edhe gazetarët edhe mediat i kanë pasur këto marrëveshje dy apo tre javë më herët. Dhe në të vërtetë tash po vjen vetëm që të na i shpjegoj këto marrëveshje të cilat i ka arritur atje në Bruksel. Për demokracinë në Kosovë, për shtetin e Kosovës, për interesat tona bazike, është jetike që deri kur të vihet të këto marrëveshje me diskutu me Kuvendin e Republikës Kosovës. Kuvendi nuk është një deponi ku te, masi te arrish marrëveshjet, vetëm ja dërzën deputetëve të Kuvendit, që t'i ledzoj. Përpjekja e Isa Mustafës që të përjashtoj kuvendin, nga qëfar do përpjekje e deputetve që ta ndalë degradimin të cilit aja ka bë Kosovës për mes firmosjes së katër marveshjeve me Bruksel, po shifet edhe sot, ku aja ka sjell këto marveshje, si informat, jo raportim, jo logaridhanje, jo ratifikim, por informat për deputet. Dhe qka na ka informu, në marveshjet të cilat jonë studiu nga ona e grupit ton parlamentar, shifet që Isa Mustafa gjatë verës ka ndërmarë veprime të cilat lidhen me kriimin e një entiteti brenda për brenda Kosovës, krejtësisht të pavarur nga institucionet e Kosovës, me fuqi plotësisht ekzekutive në katër sferat kryesore të funksionimit të shtetit. Si që patë, në mbledhjen e kryesisë na erdhi një propozim nga kryetari i kuvendit me kërkesë të kryeministrit, që të informoj deputetet në seancën e radhës për marrëveshjet të cilat i ka arritur në kohë pushimi ku nuk ka funksionuar kuvendi. Një ndër to ishin katër marrëveshjet, mirë po ne do të fokusohemi edhe të gjitha janë me rëndësi, po nalim prapë te e para, ku në rastin e fundit, ditë më parë pat që respektimi marrëveshjeve nga ana e Serbisë nuk po ndodh. Rastin më konkret e keni rastin e ditës së djeshme, ku ka pas në vonim dhe mos lejem të qytetarve nga ona Kosovës për me kalu në Serbi për votim. Dhe kjo është një drejt që i takon të gjithëve, mirë po nuk po ndodhë një respektimi tilë nga ona Serbisë.